Por deputet, të doja ta vendosja këtë set pyetjesh të kësaj interpelance në një kontekst pak më të gjerë. Dua t'i rikujtoj gjithse cilit disa fakte që janë të mirënjohura pjesërisht paktën për brezin tim e lartë. Shqipëria ka qenë një nga vendet më të militarizuara në botë, në mos militarizuari në periudhën komuniste. Ne shpenzonim deri në 25% të GDP-s, pra të produktit të brendshëm bruto, për ushtrinë, për mbrojtjen. Kemi kaluar një periudhë gigantomane, po edhe të një paranoje kombëtare, gjë që mbështeti këtë militarizim ekstrem. Dhe më pas vjen rëzimi i komunizmit, në vitin 90, ne trashëguam një stok, një rezervë mjaftë të madhe municionesh, armatimesh, pajisje ushtarake dhe infrastrukture, të cilën shpatullat e një ushtrie të rikonstruktuar, reformuar, zvogluar në përputhje edhe me kohën, nuk e mbanin dot. Kanë kaluar më shumë se 30 vite, unë përsëri mund të them që një pjesë e madhe, tashmë jo e municioneve, por e infrastrukturës, është barë, e kam thënë dhe më parë, është një rëndesë, është një çështje për të zgjidhur, një sfidë për të adresuar, për të përshtatur pra me strategjitë e reja dhe me kapacitetet që sot Forcat Armatosura të Republikës Shqipërisë kanë në përmbushje dhe në përputhje me objektivat e kapaciteteve dhe me gjithë strategjitë e aliancës më të madhe ushtarake dhe politike ku ne bëjmë pjesë me krenari NATO. Filluam me mbështetjen e Shtetet Bashkuara të Amerikës, OSBE-s, por edhe të dy trustfundeve të NATO-s, një periudhë demilitarizimi, pra kaluam në krahun tjetër, në ekstremin tjetër, të demilitarizimit me të drejtë të kësaj rezerve edhe të rrezikshme tashmë, sepse duke qenë se ushtria u zvoglua, ruajtja, mirëmbajtja, garantimi, siguria e tyre u bë një sfidë më vete, e papërballueshme, gjë që përbënd edhe kërcënim edhe për sigurinë e qytetarëve tanë. Pra, kemi patur dy mbështetje të dy trustfundeve të NATO-s në vitin 2001-2002 dhe pastaj 2002-2014 për demilitarizimin, demontimin e rezervës e stokut të trashëguar. Ministria e Mbrojtjes ka sot në përbërje të saj si trashëgimni edhe tre ndërmarje shtetërore që përbëjnë atë që quhet ish industria ushtarake e Republikës Shqipërisë, ish sepse ato janë sot të fjetura, pra nuk janë në prodhim. Po i marë telegrafisht me radhë, Kombinati Mekanik i Poliçanit, për të cilin është dhe fokusi i interpelancës, ky kombinat u ndërtua dhe filloi aktivitetin në vitet 60, me specialitet prodhimin e municioneve. Në vitin 67 ka filluar prodhimin e fishekut kalibrit 7.62, më pas 12.7 mm, 14.5, 9 mm, granata dore, ofensive, difensive, mina kundërtanke, prodhim mortaja 60 mm, 82 mm, 107, 120 mm, kapsola detonatore, KD-8, diegore 60 dhe 82 mm, fishek bazë 60 dhe 120 mm, e të tjera. Uzina e lëndëve plaset mjekësit është ndërtuar për të prodhuar eksploziv edhe barute në vitin 1962, në vitin 82 filloi prodhimin e eksplozive të fuqishëm në licencën e Botors. Prodhimtaria në vite është janë dinamite, municione, barut i zi, fitila, TNT, DNT, RDX, barute, nitroceluloz, lëndë plasë, përdorim civil si amfo dhe amoniti, etë tjera. Në Gramsh, uzina mekanike Gramshit, ka filluar ndërtimin në vitin 62,
ndërsa prodhimi me licencë kineze filloi në vitin 1965 me pushtë të tipit Simonov me kaliber 7.62. Në vitin 74 u instalua linja e prodhimit të automatikëve AK-47. Në vite ka prodhuar karabin 7.62 model 56, automatik 7.62 model 56, automatik 7.62 model AŞ-78, armë gjau gjysë matematike, automatike, pjesë këmbimi për armatim e tjera. Pra, kjo është trashëgimia që kemi patur, kemi trashëguar pra nga periudha e komunizmit, ndërsa sot ato janë inekzistente edhe për shkak të asaj që përmenda, pra të një periudhe të domosdoshme demilitarizimi të vendit. Prej dy vitesh, mbas agresionit rus në Ukrainë, situata geopolitike ka ndryshuar, arkitektura e sigurisë në botë ka ndryshuar, për fat të keq, vatra konflikti janë duke undezur si efekt domino njëra pas tjetrës, dhe ne jemi sot në një periudhë ku paqja është më e kërcënuar se kur. Kjo situatë, siç mund të imagjinohet, sfidoi bazën industriale globale të mbrojtjes, duke shkaktuar ndërprerje zinxhirëve të furnizimit, mungesë fuqisë punëtore dhe njëkohësisht dhe një kërkesë tepër të lartë globale për sisteme armatimesh dhe municionesh të kalibrave të ndryshëm. Në kuadrin e menaxhimit të varësisë nga industria dhe për të diversifikuar riskun, shtetet anëtare të NATO-s gjatë samitit të Vilniusit në vitin e kaluar kanë mbështetur planin e veprimit për prodhimet e mbrojtjes. Kështu që ky është baza apo konteksti mbi cilin ne vim sot. Shqipëria, si gjithë vendet e tjera, aleate, ka si detyrim të rrisë kapacitetet operacionale dhe nivelin e rezervës në municione dhe armatime për t'u përgjigjur ndryshimeve të vazhdueshme të situatës së sigurisë. Në këto kushte, rrjedhësimi i industrisë ushtarake është synim strategjik. Pra, po hym në një epokë të re, duket si e kundërt, është e ndryshme nga ajo e demilitarizimit. Nuk po them se jemi në një epokë militarizimi, por jemi në një epokë kur dhe si aleat në NATO, ne duhet i përgjigjemi duke rrjedhësuar industrinë ushtarake në mënyrë që të kontribuojmë në rritjen e kapaciteteve edhe të prodhimit, pra të armatimeve dhe municioneve edhe në kuadrin e aleancës sonë në NATO. Rrjedhësimi do të jetë një proces që ka për synim të nxjisë inovacionin edhe zhvillimin teknologjik nëpërmjet një bashkëpunimi natyrisht me aktor edhe ndërkombëtar, privat apo shtete aleate dhe partnere. Por natyrisht industria nuk mund të zhvillohet, nuk pretendojmë më ta zhvillojmë mbi baza shtetërore përmes ndërmarrjeve shtetërore, por duke tërhequr investime serioze nga vendet aleate në NATO. Kjo strategji do të rrisë efektin e kontributit të vendit tonë, siç e thash, në agjendën e deterencës, apo e thënë Shqipër, shkurajimit dhe mbrojtjes në zonën euroatlantike, si do të nxjisë zhvillimin ekonomik. Natyrisht duhet parë dhe si zhvillim ekonomik, edhe duhet parë dhe më gjërë se kaq, ne kemi nevojë padyshim për bashkëpunimet e sektorëve të tjerë, sidomos të sektorit të edukimit profesional, sepse bëhet fjalë për industri me bazë teknologjike dhe inovative që duan fuqi punëtore të pajisur me aftësi të reja, aftësi të kohës. Natyrisht ne kemi një bazë dhe respektojmë një fuqi punëtore të trashëguar që një pjesë vazhdon të jetë në Poliçan apo përreth këtyre industrive, por na duhen patjetër aftësi të reja apo të rinovuara, të freskuara si pas kohës. Dhe për këtë duhet një bazë e arsimit profesional për të mbështetur, pra duke e parë më gjërë edhe reformat e qeverisë shqiptare për forcimin e arsimit profesional dhe të inovacionit, duke e bërë edhe si një mbiemër të një ministrie të re të krijuar së fundi, inovacionin, apo ngritjen e agjensisë inovacionit qoftë në Ministrinë e Mbrojtjes, qendra e inovacionit ka filluar operimin e vetë, por ndërkohë është ngritur me vendim të Këshillit të Ministrave dhe Agjencia e Inovacionit, Agjencia Qeveritare e Inovacionit, të gjitha këto bashkë pra do të jenë baza që do të furnizojë edhe me dije dhe me kapacitete njerëzore atë synim që ne kemi, pra synim strategjik të rrjedhësimit të industrisë ushtarake në
vendin ton.